Përshëndetje, jeni me RTK-n dhe lajmet e orës 9. Para takimit në Bruksel, në mes të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me presidentin serb Vučić, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit dhe i dërguar i posaçëm për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka folur për ndikimin e planit franco-gjerman për stabilitetin rajonal. Në një intervist për agjencin malazeze Mina News, Escobar ka thënë se normalizimi marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbetet kyç për stabilitetin rajonal, pasi që sipas tij, pushtimi brutal dhe i pajustifikuar i Putinit në Ukrainë dhe ndikimet e tjera malinje synojnë të mbjellin ndarje. Tutje Escobar ka thënë se normalizimi marrëdhënieve do të hapë dyert për integrimin politik dhe ekonomik të Kosovës dhe Serbisë në Evropë dhe do të kontribuoj për stabilitet dhe prosperitet më të madh në të gjithë Ballkanin Perëndimor. E para se të shkoj në kryeqytetin evropian Bruksel për takimin e radhës me presidentin serb Vučić, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se statusi aktual i marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë nuk është normal e status normal, është ai i fqinjësisë së mirë, me njëjën reciproke si thelb dhe reciprocitetin si princip. Kemi qenë e do të jemi të përkushtuar, parimor, konstruktiv e kreativ. Dialogu në Bruksel është dialog për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, është dialog për statusin e marrëdhënieve. Statusi aktual i marrëdhënieve nuk është normal. E status normal është ai i fqinjësisë së mirë evropiane, pra njohje reciproke si thelb dhe reciprociteti si princip. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka thënë se të hënën nuk do të ketë marrëveshje finale gjithëpërfshirëse ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me njëjën e ndërsjellë në qendër dhe kjo nuk do të jetë më fare temë diskutimit. Përmes një statusi në Facebook, Krasniqi ka thënë se nga jo që është parë deri tash, plani në vetvete nuk përmban pothuajse asnjë përfitim konkret për Kosovën, derisa ka vlerësuar se takimi së hënës është për asociacionin e jo për njëje. Qeveria me paftësinë e saj e ka degraduar dialogun nga arritja e qëllimit të marrëveshjes finale me njëje në qendër në marrëveshje kalimtare me asociacionin në qendër, ka thënë Krasniqi. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku ka thënë se marrëveshja përfundimtare në thelb duhet të ketë njëjën e ndërsjellë ndërmjet dy vendeve. Duke folur para qytetarëve të Vitis, kreu i LDK-s ka thënë se çdo devijim nga ky orientim strategjik është përgjegjësi e pariparueshme e qeverisë aktuale. Përveç kryeministrit, askush nuk e di se çka po diskutohet. Nuk dihet çka përmban hyrja e marrëveshjes dhe as shtojca e kësaj marrëveshje. Temat të tila duhet të trajtohen me përgjërsi dhe nga kryeministri do të kërkohet përgjërsi, ka theksuar Abdigjiku, derisa ka shtuar se pozicionin ndërkombëtar i Kosovës është rënduar. E raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon thot se Kurti dhe Vučić janë të vedishëm për masat ndërshkruese nëse nuk pajtohen të nënshkruajnë marrëveshjen bazë për normalizimin e raporteve. Si Kurti, ashtu edhe Vučić e din shumë mirë se pala që e refuzon marrëveshjen, ose pala që tregohet jo konstruktive, do t'izolohet gjithnjë më shumë ndërkombëtarisht dhe do të fajsohet për dështimin. Kjo mund të çojë në një përkeqësim të relacioneve me BE-n dhe me ndalimin e disa proceseve të rëndësishme, ka thënë ajo për mediat në vend. Ndoqët lajmet e orës 9, faleminderit për vëmendje, miru pafshim.